Oj, llafazane! Oh! Ma theve kryt, moj, a je normal ti? Agim! Pa e në kërkojnë atë si gomron qafë që më mbyt mi kolëm, që që u bo? Shile gojën ti me thonë mos më përmend në kulm se ta djegin janë shpulla more vesh. Hajtë me boll mo, leni këto fjalë, shka keni? E, u keqkuptu diçka e, mu idhnu edhe, hupi. O vlla, e pash me një djalë te kroni, edhe sytë më terrun. Qysh more? Agim! Agim! Ja, zani fllanzës ato më sillë veç na për kry. Po më doket që non stop ato më thirrë. Çfarë aeroplani? Ku be ku aeroplan që më të po, vlla, shej të thonë. E ku ku po viqi që këshërë more çfarë femna more përpara, o, viq. Njeri me vllavin e vet mos me mujt një dert a një hall me ja kallzu. Leve pash zotin. E qaj vllavi, vllavi më të ka dekshë, kujt e pat vllati? Po ty more atë kam vlla. Mos e harro sylën. Sylën e nonës unë e tije. Para 12-ve, para 12-ve aty m'ki. Ani pra u bo, hajtë se nesër si të një dikon të fishlu dije që unë jam. Në 12, bile para 12 dhe unë kam më kanë aty të pritë. E 11 kam më kanë atje. E, këshirë mos harro ti. Ani mirë metë që shihëm nesër te veni.